Që në formë urgjente duhet të rregullohen, zotë Ali Zoti. Dhe ju si po shkoni tek elektorati aty apo takimet që bëni deri më der tani, sepse takimet kështu janë. Po, po. më der në kohë pandemie. Çfarë ju premtoni se do të realizoni konkretisht në ditët e para? Shikoni, gjëja që unë kam thënë disa herë, në shpesh herë në këto intervista dhe nuk i ndajmë sa gjëre, kësaj gjëja që mua më ka shqetësuar tema se është varfëria e madhe. Mhm. Mjerimi i madh që ka ky Ne që jetojmë një pjesë tiranës... Në zona periferike, flisni? Edhe afrë, edhe, edhe, po, edhe në bërënda, në bërënda, në mm -hmm. Unë kam takuar akuar disa familje dhe cilët janë 50 meta lakë qëndër, si quëtë qëndër. Varfëria dhe mjerimi është në mënyrë të të mashë, është në mënyrë mesjetare. Populli shqiptar është në mjerim. është të kotë të pretendosh dhe të flasësh sa o vonua, sa me vones erdi kuretari opozitës, apo sa para. Kë si Duhet jesh ditë e natë menesh me, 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 me këtë popull të varfër. Dhe nuk mund tjesht dhe i pasu, po citoj një fjalë cilët e voda dhe në fjallimi djeshëm, të zonjës Aqka, të konfuci që thosht e refuzoj të jemi pasu në një vënd të varfër. Mm -hmm. Shqipria është në mjerim. është varfria madhe që kam paru në i qytet 2400 vjeqarë, me një natyrë të bukur, me një lum të bukur, me një zonë shumë afer që është ku që është naftë të jetë në mjerim është të mërë si kam parë mërë shumë nëna me thmi të divorcuara në kushtet të të mashme. Pra, nëse ata njërës të shkret, i kapë dhe kjo pandemi, ata e në vdekur. Mm -hmm. Madje, në takimet e fundit kam takuar dhe një zonjë e cilë e kishte 4 fmi të vejgjil, 4 fmi, beba të vejgjil kishte, e divorcuar në mburi, dhe dhe në orën 12 kishte bërë 700 lekë gjyro. Imaginoni, qartë mere, të jesh në në tjilë, të, të jesh dhe e ndarë, dhe të rrisë është 4 fmi dhe të shkosh në shpi dhe ata bebat e vejgjil shikojnë sy. Pse e them këtë gjë? Sepse kjo është Shqipëria reale, kjo kjo është Shqipëria e vërtetë. Ëh. Mm -hmm. As klosi me balon që shëtit edhe flet për turizmin, as kjo që do të ka me vones, as shumë e shumë politikanë tjerë. Shqipëria është mirane. është mirane, është të mërshme të ishtë në për të shpijë. është edhimshme. të dhimshme. Të shkoshtë në në lagjë dhe tjera, vakëfë e tjera, atje nuk kynë dotë. Të keqen e kandaharit. është varfëri e të mm -hmm. është mirim. Që në basë e tirana, në qëndër, nuk e prek do të. Po, po, dhe sigurisht situata nuk dryshon me jetë kërcitur të gjishtë. Pa fërë. tjetër jo, po ne po them që kjo do tjetë tema diskutimit mm -hmm. në media, në shëqëri, një shëqëri është të trishtuar, është të dryshtuar, kër i vdesi njërës të saj, qytetarë të saj, nësa ta nuk ka një laqë për të, të bler një laqë, nëse nëna me fmi, nëna me fmi, rrin rrugve, rrinë pa bukë, mund të thajnë nga këftoti, mund të vdesin fëmin, kjo është tragedia madhe për shëgjën shqiptare, mm -hmm. për politikën, ju për shfaqet e dranës, këtë do të këtë themel në thelbin e ti politika shqiptare dhe dhe referendumi që duhet ndodhi nesër për ikën atë njerëzit. Në 100 ditët e para mund të ndryshojë kjo situatë, zoti Ali Zoti, për këto familje shumë të varfra që ju thoni. Ju ndryshohet realiteti. Unë vi, kjo. unë si vi, do të bëhet kjo? Unë unë vi nga një shtres i, i përsekutuar dhe kam jetuar me timë më i madh ka qenë burgele, në burgjeve në këto kushte. Dhe kjo më ka bërë pak sensibil ndaj njerëzve. Pra kam jetuar vetë në një moshë të vogël 13-14 vjeç në këtë lloj faze. Dhe e di s'çeq një nën, fëmia bashkë me nënën për të rritur. Çfarë jetë kalon? kurse ky e këta tia janë çuna blloku, nuk e din këta. Dhe mënyra si trajtojnë njerëzit, mënyra si i i i vendosin pikat e rëndësishme në Shqipëri për probleme është absurde fare, sepse asnjë kanë trajtuar të papallartë tyre. Nuk kanë e, një filozof filozof francez thot, njeriu më më pa fat në botë është ai që nuk ka votuar. Mm. Sepse ai e kupton të tjerë. Jo se këtu nuk do të ndodhë ndryshim i madh, por jona të qark po në gjithë Shqipërinë dhe do bëj të këtë gjë, edhe tek PD-ja nesër. Nuk më mungon kurajo, edhe PD's qeverisë nesër që thelbi, qëllimi kërësor, jo të lyhen e të shlyhen, po të jenë të familje nevoj për një reintegrim në shoqëri. Mm -hmm. Nuk mund të lesh nëna me fmi që s'kam buk të hanë. Fmi të veqë që më ledhin ka nache. Kjo nuk mund të rishoj me njëherë, po duhet të që jetë qëllimi kërësor, duhet të këtë një diskutim ekonomik, sepse ekonomia është ajo që ngrej një shoqëri. Ekonomia është ajo që mbandë për andori dhe i shkatron ato. Nuk mund të jenë as galatat, as vizatimet, as shfaqet, këtu është tragedia e madhe. Dekë. Dhe këtu unë jam një kundërshtar bindu i bindur ndaj një njeriu, ndaj një mësuesi vizatimi të marr. Po kundërshtarin politik për qarkun e Beratit, zotin Klosi, është edhe Ardit Çela për Lëvizjen Socialiste për Integrim. Si si për për unë, e për përballjen për Unë ka kohë dhe nuk e di se do shkojmë vonë kjo që i duhet i shmang këto gjërat personale, por duke parë ekipin i cili është vetëm banal, edhe do meret me gjyra personale, edhe janë marmë, më vinë mesajë, bëjnë se e kanë në naturë në tyre. Qëfar mesajë? Jo, nëjë, se përshë pa, parënësi, parënësi, jo, jo, nuk karënësi, jo, ndaj me. Okay. Më vinë informacione, kjo është parënësishme, është banale komplet, gjithës e si flasin politikisht. Mm -hmm. Politikisht është që Zodin Klosi që në qarku në Beratit ka 8 vjetë. Dhe këto zonë apo zotri që unë kam të kuar, i kam pëtu gjithë, ka ka jo, gjithë një Dy, zotëria në fjalë ka qenë 6 vjetë minister. Edhe minister për problemet sociale. Mendoj që morali i ti, 8 vjetë në politikë e një kohë shumë e gjatë, si do mos në demokraci, mm -hmm. janë dy mandate. Dhe të kërkosh dhe një mandat të tre, në shkencët politike, politika, politika ka, një, ka një element që thotë, pushteti i gjatë të, ka, të korrupton dhe në fund të shkatron. Mm -hmm. Do thotë, Arsua pse demokracia e ka të ndarë në 4 vjetë pushtetin, nështë pëse njëri unë pushtet fillon dhe bëhet i keqë. Dhe prandaj demokracia dhe Amerikanët. Pra, nëse Ronald Reagan i ma nga presidentën më të sukses të Amerikës, ndër një 8 vjetë, nuk mund të kërkoj asë klosi, asë rama tjetë 12 vjetë. Mm -hmm. Do thoni sepse ligje kjue me këto firë. Jo, në një vënd që i vjen nga një diktaturë totalitare, është e domozdosh me ndryshimi përveç këti koncepti, në realitet, në berat, i cili është në dërvëndet më të varë fra në Shqipëri, duke pasur një super histori, duke pasur një naturë brillante, të jetë në këto gjëndje, i pari qakut, për të të vjetë, nuk ka më moral politikë. Për qëfarë? Pra, balon në ajer, ma të parashu, do në letëri dhe në ajer. Ato, në këto kushte që jeni dhe nga bisedimet që zhvilloni, takimet që zhvilloni, cilat janë pritë shmërit tuaja për qarku në beratit, në lidhje me mandatet, plas? Shiko, unë un, gjithmonë në shdoj intervjist, në basa ne kemi përhet parë intervjistën, e kam refuzuar këtë gjë pse. Sepse kam thënë, kjo është në dorët njerëzve. Mm -hmm. Unë kam shkuar i të takoj ata njërës, me që politika është mardhënje me njërësit. Unë e edhe një, mm -hmm. një koncept. Pa, pa tjetër, pa tjetër, e ishtë po unë, e përdoj këtë lojë diskutimi me ju. Uh, dhe do doja që kundështarët politikë të jenë teren publik për diskutuar për problemet. është mm -hmm. e vetë fushat, është hera parë që gjithë bloku socialistë nuk ka kuraj të debatoj. Dhe tu si imi qarku dhe të ishtë atje për balë me mua diskutonë një të meri gërëvër nga mërapa, ati ati e përbalë. I shdoj qarku dhe kryeministit ishte përbalë me, me, me kryetarën e partijës demokratike, Zodin Basha. Mm -hmm. Sefse kjo është garë, ku dy njërës ofrojnë alternativat dhe gabimet. Por fakti që nuk përbalën, tërgojnë që ata në dështuar dhe kanë frikë përbalën. Tani, kanë frikë përbalëja. Kjo është ringë, është ringë elektoral, jemi në garë, jemi në një kampionat, letë fitoj a i që është me i Zodin. Mm -hmm. uh, Po mirë, ke kërë rezultate, do pranohet, zëtë e rezioti? Shiko, unë... Në un, të fitoj me un, un, një një thuet, po kontestime shiko, kemi patur gjithmonë, dhe me sa duket nuk kemi diskutuar dhe një. Shiko, unë e kam hera parë, dhe unë pak të më përpiche me ju të bëjnë një biset sinqertë. Mm -hmm. E kam hera parë që më dhëtu së qarku, dhe jo vetëm mund, por unë nuk e besoja që nivelli krimit në të rrenë është kajqë përzatë. Kam demokratë që më kanë thënë që janë të kanë probleme, ës e pati intervjisën e djeshme të kryeministrit, që nuk i e fara ata. Ha? Ata një të farë ata, ata bëjmë një deduksion logik, se logika. logika është në brejti botës, pra diferencion në gjdo specijën tog nga në gjithë tjerët. Atere, ata njërës në fushat që ishë në Elbasan, me që disa u identifikuan për punën e drogës e historie tyre, nuk u zunë për pazarët e drogës, nuk u zunë për paratë të tyre, nuk u zunë për shpinë e tyre, për nderin e tyre, për moralin e tyre. Erdhen dhe u zunë se u shajt e drama. Ky është një fakt, nuk e mohon njeri. Rrahën dhe një burr plakat e ushtrisë për tokë dhe policia e cila burgos çdo fakir rrugëve ishte inekzistente. Dhe ky ishte aty. Këtu na çon logjika duke referuar dhe dosjes dibërës për vjetet e votave, mm -hmm. që asnjëri nuk shkoi në prokurori, gjithë kjo reformë e madhe në drejtësi ku shkoi? Të vjedhësh votën, të kecenuar të gjithë sistemi demokratik. Pra, bazuar në kriteret e Kopenhagenit, e cilat janë ka qenë bazike për vendet e lindjes për të futur në BE, vota është decisive, duhet të ketë votime të drejta, të ndershme dhe të lira. Në moment që bjen vota, bjen e gjithë demokracia. Dhe nëse në terren, atëherë është shumë pyetje shumë e thjeshtë. Edhe një gazetar prej kohësh bën një opozit diskutim për efekt diskutimi me mua, në Shqipëri ka krim në çdo terren të, të cilët secili sidomos për fshatra. Trembin njerëzit, opozitarë. Atër, unë duhe të citoja pak kërë ministrin këtu, duke qënë se më thate dhe për didën e tjeshme, i cili ishte i prenishëm të kolegu Fevziu, shprejmisht tha nuk jemi uh, e keqja e këti vëndi, asë keqja më e vogël e këti vëndi, jemi e mira e vetme, sa do e vogël. Tani, A mund të konsiderohen politikanët nuk e ka vetëm të rama këtu si e mirë apo e keqe e këti vëndi e keqe e ndoshta po e mirë? Jo, unë do merë me, me rama se rama shkërë ministrët, është në politikanët në gjithë botën nuk janë e mira vëndit. Mm -hmm. Pra ata e bëjnë politikën, nëse pysim gjithë shëqërinë edhe ato për indimoret, në kardu një kohë që njerës janë të lovën politikën, në për botë, në gjithë botën. Por politikanët e bëjnë pra politikën, e kemi të pashmangëshme. Mm -hmm. Q është pikrish e të rama i cili ka për disa element në politikë. E ka banalizuar në mënyrë të të nashme. E ka, e ka shkatruar, e ka këthyrë në një version ordinerë politikët. Me përgjime, me maskaralike, e, i ka dhe një dimesi. Vëtëm politikë nuk është kjo. Ka futur gjithë krimin në parlament. Ka dhe një shifu shumë të madhe, ku qeverit gjithë botën manden me disa elementë, ose një element felpsor për njëzit. Sa para ka njëzit në gjep, aty shiko dhe një qeverisja e një qeverie. Hmm. Shqiptarët e gjithë sot, data që pyesu në për zona te për të majta, me histori, ish pilota, ish oficer, dhe ata arri në konkluzion e thonë, ne sot jemi shumë keq Dhe nëse shikon dhe bazohesh vëndi ku ka më shumë emigrant që është Gjemania, aus të enda bëhërde, dhe të thotë zyrat uaj dhe, shqiptarët janë në kokë në kokë me Sirin. Në Siri ka gadë, ka mbi 400.000 të vrarë nga luftë. Hmm. Siria është një, një popullë diku në 80 milion banorë. Dhe, kanë ndodhë krimet të të mashma. Shqipëria është një popull në 2 milion e gjysë ose 3 milion manorë, mos më pak. Dhe konkuron një vënd që vjen nga lufta që sot është në, në rendin botëror, pra gjithë bota i ka sujmë nga Syria, Shqipëria është baraz me ata. Atër e pse e lëshoj njërzit vëndin, njerëzit e lëshojnë vëndin, o ku ka luft, o ku kam një mjerim të të mërshëm. Dhe që kështë një fakt, a e them unë, shëndësi ka unë si opozitar. Këtë nuk e më hondot njëri se janë shifrat e zyrës të huaj, të cilën si diplomati, kur në Gjemani i ka marrë nga disa mbi që mi ka ndërguar. Janë kokë kokë më Sirianët, një popull që sësh as qereku ose më pak se qereku i Siris. Atërë, ku është e mirë këti njëri ju? Por qaj duhet i të mandat i të rëti njëri ju? Kur varfria është e madhe, kur të një pjesë e madhe e ti medjave të ku e ka të mirën ky njeri dhe pse duhet rri ky dy katër vjet tjera? Po pse? Emigrimi është rritur. Hollanda hodhi një tezë që mund mbylli dhe kërkuar dhe heqjen e vizave Shqipërisë. Asnjë përparësi në hapjen e negociatave në lidhje me Bashkimin Evropian. Asgjë. Madje ky njeri që sot për tjerë për karakter, është njeriu më pa karakter që ka parë kjo histori e Shqipërisë për një arsye, sepse nuk do kishte politikan bon të shpërndante medalje të hapë të shampajnë dhe të thoshte negociatët u hapë. Dhe ne jemi të një 2021, negociatët nuk ka. Dhe për e nesh penalizohet dhe Macedonia veriut. Pastaj mos të të themë për ekonomin që është mizerabë. Po Ekonomia është diskutim uh, i gjërë sa ka që po të fudëm në, në, sh... në fakt ka... Nuk flasim ne, nuk po bëjmë, uh, të ashtë nuk po flasim për inflacion në deflacion, nuk po flasim pa, kherën, sa, para sh... sa para dhe sa pun ka një uh, një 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 drejtë fundit të bisedës zote Alizoti, vetëm një pyëtë duke qënë se ishim të këbëje. A pati kritika nga vetë kërë uh, Rama, apo shigjetime për bashkimin e Europian, se nuk e kanë dimuar Shqipërin në lidhje me uh, vaksinat. Dyrko, vaksina janë siguruar. 1 milion doza nga uh, vakcina kineze, Kur? që do të mbri në total 192.000, vetë në ditën e djeshme u këthuen nga Turqia, uh, Zoti Rama, si shikni mbritjet e vakcinave her pas herë në Shqipëri, dhe pikrish kjo ndima e munguar që thotë Rama se mungon nga bëheja. Dhe me këtë do a mbëllë bisë. Zonjë një shumë fine në, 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 në interpretimin, por ashtu do a diskutoj fare sepse dështimi më i madhë këtu janë vakcinat. Shqiptarët nuk janë kavje që me një nga Turqia, një nga Rusia, një nga Kina, nuk jam kadhja. Shqiptarët janë njërës të zotit si gjithë bota. Edhe neve në adhim, se tjeta, edhe, siguroen, edhe juve. Siguroen, jo, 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 të mëjë. nuk i sigurojë Serbia ato. Serbia është një vënd balkanik. Një vënd po me këtë ekonomi që ka Shqipria, më basë pak më mirë. Pse Serbia pati një plan? Pse Serbia po donë të vaksinojë edhe zonat me dvegjës bujanosit? Pse nuk e bëri Serbia një plan? Pse është këthyrë gjithin shokë? Po këju nuk ditë majhë një bashkëpisedim me, me, me gazetarët në nuk e bëndot, e dipëse nuk e bëndot, dhe e këthe në bulizm, i dobet, Po a po të pjusësh për një gjë ekonomike, po të pjusësh për planet, a i nuk dhja zgjë. Dhe dikur që nuk dhja zgjë, për kolla i shtë prishish. Pra dhe një orkestrë madhështore, vetëm njëri të luaj keqë e prishish. A t prish. e përdor të gjithë diskurit e ti në negativitet. Dhe duke qenë, nga voglia ti, a nga historiku ti, a nga që regullimi ti, patetik, ti, psichik, ka një problem të madhë që gjithë diskurit ti politikë është negativitet. Mere atë e dramë jepi një plan ekonomik, një tesa e të klasi, e gjenë gjuar të të qeverisje, është një koshu me gjatë ka 24 orë ose 24 orë në 24, madje të delën në telefon. Laj duart, laj veshët. Mm. Pra, se do një të mbjulli, për shikoj. Pa, përfundoj kohë anë fakt, e përse do duhet vazhdonim në kisha të tira përvjetje për ju, ju falem dhe reqishit me mua në studio. Falem dhe reqishit me mua ja, në studio. Një apsir publicitare, këtë me pas pak drejt për drejt.